Qeveria parashikon që të mbledh 3.5 miliard lek më shumë nga ndryshimet ligjore që pritet të miratojë me paketën fiskale 2019. Por nga do vinë këto para? Drejtori politikave fiskale në Ministrinë e Financave Niko Lera thotë se ulja e tatimit mbi dividendin do të nxjisë bizneset të paguajnë pasi do të lehtësohen nga bara e taksave. Nga 20.000 kompani që operojnë në Shqipëri, pra që janë subjekti tatimit mbi fitimin dhe taksës mbi dividendin, vetëm 10-11% e tyre kanë deklaruar dhe kanë paguar në 3 vitet e fundit tatim mbi dividendin. Një nga arsyet është dhe bara relativisht e lartë kumulative detyrimi që duhet paguaj një investitor i kapitalit, sepse tatimi mbi fitimin plus dividendin shkon diku te 27%. Nga ana tjetër, kompanitë të mëdha të huaja që kryejnë transaksione duke shitur apo transferuar aksionet e tyre nuk paguajnë tatim fitimi, ndaj dhe ministria ka menduar të aplikojë normën prej 15% për çdo transaksion. Një kompani e cila është pronë një investitori të huaj, ka plot të tilla në Shqipëri. Të themi, të tilla ishin ose janë ende TIA, apo ku diun bankers. Transaksionet e shitbletes ndodhin jashtë Shqipërisë, ndërmjet aksionerëve jashtë Shqipërisë. Pra, blihet me ose investohet në 100 lekë, shitet 1000 lekë, ka 900 lekë fitim kapital. Transaksioni kryhet jashtë Shqipërisë, megjithse pasuria e paluajtur, megjithse aseti, megjithse kjo pronë është në Shqipëri, shteti shqiptar nuk përfiton asnjë të ardhur nga ky fitim kapital. Paralelisht me këto ndryshime, zgjerimi i kufirit të pagave të larta nga 130.000 në 150.000 lekë, që do të tatohen me 23% për ministrin, do të krijojë mundësi për një deklarim më real të pagave të larta në vend.